Ekspertët e Komisionit të Venecia se kanë miratuar raporti final në favor të zgjatjes së afateve të mandateve të vettingut deri në dhjetor të vitit 2024. Vendimi përfundimtar është marrë sot në seancën plenare të Venecias zgjatja e mandatit të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit dhe Komisionerit Publik, që ndron në përputhje me standardet dhe duhet të bazohet në arsye objektive të ketë bas legislative dhe të miratohet nga një shumit se kualifikuar parlamentare, thua në konkluzionet e Venecias. Ishtë këshidi legislacioni dhe i që i ka drituar pjutit Komisionit të Venecias lidu me kushtet të shmërin, e zjedje sa afateve të institucioneve të vetingut me propozim të Parti Socialiste. Nër kompledjet e këshidi të legislacioni për këtë qështë e janë bojkëtuar nga Partia Demokratike. Në që të 2022, Komisionit të pavarur të kualifikimit një ursi vetingu në shkallën e parë, i shkallon afati. Në një kohë që gjysma e gjyqtarëve dhe prokurorëve nuk i janë nështruar ende procesit të verifikimit për lishmërin e pasurive, pasërtin e figurës dhe aftësit profesionale. Afati i këti institucioni ishte 5 vite për shqyrtimin e figurës e afro 800 subjekteve, gjë që nuk u arrit në ko, kushtetuta ka bërshikuar se kur KPK-s i mëro mandati puna i kalon këllëpës dhe këllëgjës, por nga socialistët është argumentuar se mirë do tishte zgjatja e mandatit pasi kur procesi filluar nga ky komision, pra vetingu gjyqtarve dhe prokurorve të mbydhen nga ky komision.